Vazhdojmë me këto dhe zhvillime tjera të ditës. Forumi Rinor Islam në bashkëpunim me Këshillin e Studentëve pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës, Dega në Kërqov, organizuan tribunë me rastin e 21 shkurtit, dita ndërkombëtare e studentit, kësaj radhe pranë hapësirave të Universitetit Shtetëror në Kërqov. Kampanja u mbajt në ambientet e godinës së re të USHT-s në Kërqov, e cila u shpall e hapur nga moderatori Agron Vangalla, i cili fillimisht falenderoi për prezencën e tyre në këtë tribunë profesorët, studentët, anëtarët e Forumit Rinor Islam Dega në Kërqov dhe të gjithë pjesëmarrësit e tjerë. Ai theks të veçantë vendosi në paraqitje në një historiku me një kronologji datash të rëndësishme, të cilat vendosen bazën e modelit të reformës dhe iniciativës studentore. Më pas ai prezantoi edhe dy panelistët e ftuar në këtë tribunë, magjistër Lulzim Mehmeti me temë globalizmi në arsim dhe magjistër Kujtim Kasami me temë menaxhimi i kohës. Ligjëruesi i parë theks të veçantë vendoi në institucionet që i shërbejnë më mirë nevojave të studentëve dhe i pajisin ata për të fituar terren në një masë të pamëshirshme forcë pune që do t'ju shërbejnë në të ardhmen atyre për t'i plotësuar nevojat e tregut të punës. Ndërsa ligjëruesi i dytë, përmes teorive nga mendimtar të lashtë, hadithe dhe shembuj nga jeta e përditshme, shpalosi para studentëve temën menaxhimi i kohës, ku me stjera shta se koha duhet të shfrytëzohet maksimalisht në fitimin e diturive dhe punëve të mbara. Ndryshe, dita ndërkombëtare e studentit është 21 shkurti, por për disa shkaqe, siç thanë organizatorët, kjo ditë në Universitetin Shtetëror të Tetovës Dega në Kërqov po mbahet me disa ditë vonesë.